shpirjen time të fundit për ta? Don't let that faith. Ishte mos lini që besimi që shqiptarët kanë, që kanë një besim shumë të madh tek Evropa, pavarësisht bashkimit evropian, pavarësisht farsave, sepse ne për herë të parë në historinë tonë kemi mundësi të jemi aty ku duam, jo nën regjime, jo nën perandori që zgjedhim për ne. Për ne Europa është fe, për ne Europa nuk është Brukseli. Kështu që shqiptarët do të vazhdojnë, por edhe në Ballkanin Perëndimor ka shumë North Macedonian, so pro europian Maqedonia e Veriut e kështu me radhë. And my let's say begging to them. Lutja ime për ta ishte, ju lutemi, mos e lini bëhen të bëhet si një kongregacion priftërinsh që diskutoni në aso kohë seksin e ëngjëjve, ndërkohë që muret e Konstantinopolis shëmbeshin. E dim se si shkoi historia. Ju faleminderit shumë. Faleminderit kryeministri Rama, i kërkojmë mirësjellje presidentit të Republikës së Serbisë, zotit Aleksandar Vučić, të mbajë